da hörte mir viel, heute hier wird man gehört. Das ist schon ein Stück. Heute kommen und so die Gottes. Und ich, die Brüche von heute hier sind. Und jetzt so sieht die an. Pjesa më e bukur e letërsisë. Ne shkruajmë për ju, ne kemi mendjen ke ju, ne duam të dimë çfarë mendoni ju, a na pëlqeni, a sa pëlqeni, a thoni që mjaft këtë që thotë këtë kemi dëgjuar një herë. Ndërkaq, ja ka shkaq të ndjenë, ju uroj gjithë të mira. Ju përqafoj të gjithëve. Jam shumë e lumtur.